Durrësi është i lidhur ngushtë me arkeologjinë, duke të rrequr vëmendjen e vizitorëve në Vimsi. Megjithse ka nisur përgatitjet për mirëpritjen e këtyre gjatë këtij sezoni të ri turistik, disa nga monumentet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore nuk janë gati. Në listë është dhe Muzeu Arkeologjik. Alban Ramohitaj, drejtori i Qendrës Muzeore në Durrës, thotë se nuk do të jetë i hapur as këtij gjatë sezoni veror që po afron. Afati i përfundimit të restaurimit të këtij objekti është thyrë me një vit, duke bërë që mira turist nga vende të ndryshme të botës të mos kenë mundësi të vizitojnë artefaktet e nxjerra nga nëntoka dursake. Por ne kemi muzeun arkeologjik në fazë rekonstruksioni, cilin shumë shpejt do të na kemi mundësinë që ta vizitojmë, por është drejt përfundimit hamami i qytetit Durrësit. Tora tashmë e kemi në dispozicion dhe është për vizitorët që nga korriku 2023 vizitueshme. Këto janë objektet, muri i kalas i cili, si keni parë dhe ju, është ngritur kullat se i cire ka qenë dëmtuar, amfiteatri, termat dhe forumi bizantin. Sigurisht i kemi gjithë e gati, por, ju thash, i muzeun e kemi akoma në rekonstruksion dhe nuk është i mundur që ta kemi gati edhe për këtë sezon turistik. Nga ana tjetër, problematik mbetet mungesa e Ciceronit. Ramohitaj shpjegon se një alternativë që po aplikohet te tora veneciane është autoguida në katër gjuhë ndryshme, për mes të cilës shpjegohet historia dhe rëndësia. Ne Ciceron nuk kemi, pasi kjo është një pjesë të cilët e mbulojnë guidat tashmë turistike që vinë qytetin e Durrësit, por ne kemi mundësuar të në objektet tona, në konkretisht tek tora veneciane, kemi një guide e cila mund të merret nëpërmjet aplikacioneve dhe teknologjisë, e cila tregon për objekt trashëgimisë dhe është në katër gjuhë të ndryshme. Në vitin që lan pas, janë regjistruar 50% më shumë turist në monumentet e trashëgimisë kulturore të qytetit 3000 vjeçar. 26.000 turist kanë qenë vetëm në amfiteatër, që së bashku me torën veneciane, veten ndër më të vizituarat në Durrës.